Adhuruës të basketbolit në adresën numër 1 sportit vendin ton, platformën Art Motion dhe natyrisht të shtuneve nga ora 17 terminin e derbive të basketbolit televizioni numër 1 Kosovë, Klan Kosova, ku do qeni duke na shikun këto qase, Kosovë, Evropa po Amerikë, të 5 pikve për ndeshje dhe 2 asistimeve, ndërsa suni parë shkon për trepqen, Hunter, të të mushiqi, me të parën atje, pasimi Azemit kundër sulmi shpejt, Malik Johnson, ohoho, atje Azemi ja të rënë, shkoj me dy mendje, Johnson, por s'ka problem, thot Hunter, e mirë Erion Kastrati, dhe treshe, edhe një tentim për treshe, dhe barazon, Kosovës, bukur shkon lëviz topi Hunter, për treshen e ti, të dytë, sonte, topi i vetmuar, opala, lëvizje bukur atje dhe treshe në qintën e fundit të sekundës, aksion fantastik i vendasve Arbin Rushitin, anën tjetër alley-oop për Dardan Kapitin. As kamera tona nuk pomrin me i përcel këte intenzitet, në anën tjetër edhe një treshe për Barazim, qka po ndodhë sonte? Një me një, Austin nga një pozit shumë e vështir, po thuaja atje jashtë fushës nga këndi. Futet në brendit Mushish, ufa, ufa, Baro lufton, usa, bukur për mrekullin në thelësi, asiston Johnson. Ja pa mund të i kërcimin, bukur atje Dardan Kapiti. Tret bashkëtarët e ti, këthejt në mbrojtje vlaznimi, Cambridge nga distanca, bombardon tani për 3 pik dhe 2 pik shananën tjetë, ufsa, bukur, qëpar aksioni, mëj bukur, një pre aksioneve që do të hynë në top 10 në asistit, këtë javë shikoni, Johnson prapa shpinës, hopala, më shumë pik të shënuarat të trepqës në këto 3 minuta e gjysme, se sa komplet vlaznimi në qerekun e parë dhe agjërimin, e përfundon Alston pas 3 minuta e gjysë më loj me treshe, në anën tjetër me njëher me treshe pala Sammy Hunter, mirë po mbrojtja e mirë Tuna, o, sa bukur Cambridge edhe njeri kryon vetës hapsin dhe sa pak kohë i duhet kunda para se të përmbyllet pjesë, o, sa bukur atje asiston Rushiti, gjitho boje e dërmon ndalët në mënyrë të palion nga Cambridge. E përsi të thell, ja edhe njëherë asistimit Mushiqit, ne vrikoset për këte pasim dhe asistim, po s'ka problem atje. Erioni, tentim për treshe dhe me njëherë me të parën atje. Ekipi cili fiton nuk ndryshohet dhe ja Rushiti, Arbinit, në cili po mundohet të mbaj Johnsonin, tentim për 2 pik, bukur atje, batën Tuna për birohet, të mirë, depërton deri në fund, gjitho boje, dalet në mënyrë të palejuar, nga Tuna, edhe njëherë, pare nuk ka sistem të mirë në sulm, Hunter nga gjysë më distanca, do të mbetet kapiten të klubi basketbolistik Trepqa dhe në rast treshe atje posa hyrë në loj Sinanit efikasitetit të ti ati koshin mbetet prapa Baro atje të ndim nga luftan opala ati koshin drejtë në duar të anes gashit i cili asistan për tunën 2.20 erin fund që reku të tret hekën i kryon vetës hapsin, tenton për treshen, bikën brigjin, 2024 para 3 ave, Cambridge edhe njëherë nga një pozitë e vështirë, është lakduar kapiteni ati Koshi, Johnson, i kryon vetës hapsin nga një pozitë, ufa, airball atje i Hicklenit, tentimi të Mushiqit, për 3 pik, realizon Mikaelet Mushiqin, 11 pik, i foli ti, i 4, vitari i pari cili rezikon për jashtimi dhe tani Mikaelet Mushiqi Sinanin gjithë bojë, luftan atje, luftan edhe në fund realizon Mo Baro gjithë bojë,
lufton, lufton, për mrekulli atje Johnsonit. Denis Haliti me rolling atje mbi të gjithë në kontaktin e tij të parë i vjedhur Austin me Arber Sinanin. Bukur lëvizje mashtruese e Arber Sinanit. Rushiti për Austinin, Hekton i vetmuar atje për treshe, tenton nga 18 metra, realizon 3. Adis Beqiragishit, tentim për 3 pik, dhe tani edhe Baro realizon për treshe. 87 me 62 sekundat të fundit, në anën tjetër treshe. Tentim për 3 pik, i thot Adisi Gjoj, edhe ndeshja përmbyllet me rezultat 87 me 65. Fitoria e dytë rreshte Trepçës brenda 3 ditve.